Jemi në studio sërish në pjesën e fundit faktikisht të këtij emisioni. Mirë po, mysafirin e parë të ftuar për ditën e sotme në studion tim është Dardan Ferati, këngëtar. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Mirëmëngjes, mirë se gjeta. Është kënaqësi të kam në studio Dardan dhe të përgëzoj për projektin më të ri të titulluar Munges, ku në fakt do të kemi rastin për herë parë ta shohim më njëherë mbas intervistës. Mirë po, duke mos arritur më njëherë tek fundi, unë do të pyes një herë për këngën. Është projekti faktikisht i tretë i yti? Po. Është i pari i këtij viti? I këtij viti, po. Do më tregosh pak për këngën, kush e punoi Okej. këngën, me ka e bërë spotin? Konga ka fillu në shtator në 2015-ës, punu. Në studio bote Florian Salio, tekstin e ka punu në LB, instrumentalin e muzikës e ka punu Blacky Beats. Videoklipin e ka bo në Sus Production. Po. Për të gjitha emra që më përmend, ti ke marrë pjesë sadopak si në instrumental, si në tekst, apo i ke besuar të gjitha këto miqve tu edhe nuk është që e marrë ndoshta? Në instrumental ju marrë pak, a kështu në punë tjera jo, se kumë besu në ta se akumë ja di punën që e bojnë. Okej, mirë ke bërë, sepse bën mirë kur një gjë që nuk e di mirë, më mirë e lën dorë të atyre që e din, kështu që më mirë merren ata sesa ndoshta të hysh dhe ti të përzihesh. Sa i takon një tjetër pjesë që kove të fundit është vënë re shumë, është videoklipi. Të secili artist më saktë i kushton një rëndësi të veçantë, një vëmendje të duhur, maksimale, në realizimin e një projekti të mirë për të qenë edhe përveç tjerash i dëgjueshëm, por edhe në dukshmëri të jetë i mirë. Po. Si të zhdukur klipi? Ty të ka pëlqyer? Çfarë kritika ke marrë për spotin, për këngën? Videoklipi më ka pëlqyer se vetë kena dashur me nxjerr sa më thjesht. Kena dashur me nxjerr në studio aty sa më thjesht. Mu më ka pëlqyer, jam i kënaqur me punën që kam bërë. Okej. Mungesë titullohet ky projekt apo jo? Mungesë. Do më flasësh pak për tekstin, çka është, cila është fabula e tekstit? Bëhet fjalë për një femër që u largua, jo. Ajo ka më kanë me kompi shmën për këtë punë. A, për këtë punën që unë da, po, që është largu, do me thonë, do i biri pishman, thuti. Do dhe, po. Po mirë, po të mungon ty femra, apo femra ty? Apo nuk ka të bëjmë ty ja, personalisht? Ja, nuk ka të bëjmë, për mu e so personal kur gjo kjo, ti ishtë po një ma gjina, të këna bëjmë që shto. Okej, do me thonë janë gjyra e që ndoshta ju shpesher i digjoni në mes shokve, në gjarjeve që ndoshta i digjoni gjdo dit, i digjojmë në fakt, realisht të gjithë. Okej, Munges është titulli i këngës, janë këta pjestarët e ekipit tënë që faktikisht kanë bërë të mundur realizimin e këti projekti. Mirë po, është projekti pari këti viti, edhe i thonë në sezonit verës gjë që pa afronë, me gjithë se në pranverë tashmë kemi hyrë, është një sezon ku këngëtarët realisht ke shumë i mbushin bateritë edhe mundohen që në atë periudhë atin t'i zbrazin të gjitha ato energjit e mbledhura. Ti që ka do të asilësh verës? Verës që në atë tri projekte që janë gati në përfundim, mas saj do t'jallë me njëra mas 2 muje tjetra. Këngë me videoklip? Me videoklip është, po. E realizuar nga të njëtit bashkëpunëtor? Nga të njëtit është, njëtë bashkëpunëtor. Okej. Veç instrumentalin që e ka punu Special Life, Iler Saiti. Dardan, kjo skena jo muzikore faktikisht do ditë më shumë pasurohet me këngëtarë të shumë, me këngëtarë të rinj. Të frikson? Jo. Do më thonë, si e ndjen veten? Konkurenca është goxha e madhe? Konkurenca është e madhe, ama kam vetë besim veten. Se cili këndon pjesën e vetë, ashtu si e di, apo jo? Dhe respekt të ketë këngëtartë. Perfekt. Ndo i më bashkëpunim, do i kështë pas që jefta kishëm ndo i nga këngëtarët hip-hop artista ose R&B? Me gjithë qafë. Kë ke më të preferuarin të estratës? Edhe më pak të preferuarin, më pas dhe më tuash. Preferu me kom Dytonin edhe MC Kreshen. I këta dhe i kom edhe muzikin. Muzikin më të dosë të kom. Okej. Kështë jo në një të ardhë më të afrë mund të të shojmë në bashkëpunim, apo jo? Si dhjetë? Shpresojmë që po. Si dhjetë. Okej, një të gjitha nuk duhet zbulojmë tani, sepse unë vëzhdim të lotë të shukusit tamë për të ndjekur videoklipin të në të radhës, është videoklipi i tretë, i yti personal, ndërkohë është i pari për këto vit. Për këtë vit. Duke të uruar shumë suksese në të ardhë, unë falenderoj shumë për kohën që ti gjeta dhe bërë pjesë e këti emisionit. Falenderoj për juve. Në vazhdim të filon në shoqëri të projektit më të ri të sjell nga Dardan Ferati Munges, do vëshqemi nesër bashkë me një tjetër emision. Deri atëherë, mirëpafshim.